Mulligjin njoftojnë ulje të çmimit të bukës me rreth 10% drejt fundit të dhjetorit ose nga fillimi vitit të ardhshëm. Ata e mirëpresin vendimin e qeverisë për të ofruar energji elektrike me çmime të përballueshme, e cila mbulon prodhuesit e ushqimit dhe thonë se nga kjo do të përfitojnë më së shumti qytetarët. Megjithatë, siç sqarojnë ata, çmimi i bukës do të varet edhe nga lëvizja e çmimeve të lëndeve të para. Me dy vendimet e qeverisë për çmimin e energjisë elektrike dhe për kufizimin e marzheve në tregti me shumicë dhe pakicë, pashmangshëm do të ketë një tendencë rënëse, e cila do të arrijë një çmim normal në situatën aktuale të krizës. Në varësi të kapacitetit të furrës industriale, ulja e çmimeve do të ishte rreth 10% e çmimeve të shitjes me pakicë. Normalisht, nëse lënda e parbaz, gruri dhe mielli në bursa mbeten në këtë nivel me çmimet në mjedisë dhe në botë, tha presidenti i grupit të industrisë së fabrikave të bukës në Odën ekonomike të Maqedonisë së Veriut, Goran Malishiç.